Dhe Allah subhanahu wa taala thotë kësaj, thotë kush i kthen shpinën thotë udhëzimit tim. Kush i kthen shpinën librit tim thotë ai do të çojë thotë jetë të rënd, ai do të bëjë jetë të rënd. Dhe në ditën e Kiametit do ta ringjallim të verbër. Dhe kur ne e dëgjojmë këtë ajet ose në shumë të raste kur e citojmë jetën e rënd, zakonisht ndoshta mendojmë jetën e rënd në përditshmëri. E mendojmë jetën e rënd nëse eventualisht mund të sprovojmë me skami ose mund të sprovojmë me ndonjë lëngim të shëndetit tonë ku diun çka. Realisht gjendja më e rënd ose pjesa më e rënd e sprovimit edhe e jetesës së keqe është kur jeton keq zemra. Është atëherë kur zemra do thotë nuk është e shëndosh. Dhe pjesë e kësaj këtij rënkimi edhe kësaj gjendje lëngimit të zemrës është fjala bie për shembull kur zemrës i dashurohet e keqja. Kur zemrës i bëhet e dashur e keqja, dhe Allah subhanahu wa taala ka denoncuar në Kur'an ato që e quan Allah subhanahu wa taala ata të cilët veprat e këqija i konsumojnë të mira ose realisht nuk ndjejnë neveri ndaj veprës së keqe dhe pastaj synon rezultate të cilat rezultate në jetë realisht arrihen vetëm në saj të veprave të mira dhe jo në saj të veprave të këqija. Kuptimin që ndoshta zemra është sëmur dhe një vepër të caktuar që është e keqe është e vepër të mirë. Dhe ai e vepron atë vepër të keqe, atë mëkat. Shumica e mëkateve që njerëzit aty e shohin lumturinë, aty e shohin kënaqësinë, aty e shohin do të thotë përmbushjen e kështu me radhë, realisht ata janë duke parë të keqen të mirë. Dhe kjo është realiteti më i shpeshtë i njeriut. Çka ndodh? Njerëzit dëshirojnë jetë lumtur, njerëzit dëshirojnë jetë të rehatshme, dëshirojnë një qetësi shpirtërore kështu me radhë. Mirpo ajo nuk arrihet me këto vepra të këqija. Edhe pse ti je duke i parë ato si vepra të mira. Ajo arrihet në të vërtetë me të veprat e mira që në të vërtetë janë të mira. Dhe jo me veprat që në të vërtetë nuk janë të mira. Ndërkaq që jeta e mirë është një jetë ku ti nuk rahatohesh me mëkatin. Jeta e mirë është një jetë në të cilën nuk rahatohesh me mëkatin. Ndaj Allah subhanahu wa taala këtë lloj jete ne e përshkruan kësaj ose këtë lloj njerëzish, këtë lloj robërish i përshkruan kësaj. Thot Allah subhanahu dhe ata, do thotë robërit e mirë, besimtarët e vërtetë, thotë që kur bëjnë ndonjë paudhësi ose i bëjnë dëm vetvetes, do thotë kanë gabuar, njerëz kanë rënë një mëkat saktum, edhe teksa kanë rënë një mëkat, teksa kanë gabuar, cila është gjendja e tyre? Kërkojnë interpretime të kota apo ja lësojnë vetvetes duke relativizuar rënien apo kërkojnë do thotë ndonjë qasje që për ta parë mëkatin si diçka normale, si diçka të lehtë ose madje edhe për ta parë vepër të mirë. Asesi, thot Allah azza wa jall, dhe ata që kur bëjnë ndonjë paudhësi ose i bëjnë dëm vetes, u bie në mend Allahu, e kujtojnë Allahun. Do thotë në atë moment ata kanë moment të reflektimit të pendimit. Do të kujtojnë Allahun subhanahu wa taala dhe kërkojnë falje për mëkatet e bëra. Kërkojnë falje për mëkatet e tyre. E kush i fal mëkatet përveç Allahut, ata nuk ngulmojnë atë që kanë punuar edhe ata e dinë këtë. Do thotë Allah subhanahu wa taala po na tregon në këtë dëftesë kuranore që gjendja e zemrës është thelbi i gjithë ngjarjes. Do thotë njerëzit të gjithë gabojnë. Njerëzit të gjithë binë në mëkate. Njeri është gabimtar. Mirë po, zemra se si është në çfarë gjendje është, zemra se si i qaset gabimit, zemra se si vepron me gabimin, se si bashkërëndohet mëkati me zemrën, kjo është ajo thelbi i ngjarjes. Saktësisht, do thotë e kena një gjallëri të zemrës, dhe kjo gjallëri e zemrës si reflekton me pendim me falje. Edhe kemi një gjendje të vdekur të zemrës, si reflekton duke bërë të keqen të mirë, duke bërë të mirën të keqe, duke ngatruar domethënë matjen.